Ia ka ndodhur edhe diçka e paprecedent që nuk ndodh në botën perëndimore. Me ndihmën e regjisë, besoj se do na ndihmojnë edhe me fotot. Armando Gecaj, një djalë 26 vjeçar, i cili është mbajtur me prang në shtratin e spitalit të traumës pikërisht këtu në Tiranë. Pra, kemi një polici e cila e ka dhunuar një djalë 26 vjeçar, Armando Gecaj, i cili ka shkuar, e kanë çuar në spital pastaj, dhe siç ndodh në botën e qytetëruar, në rast se ata duan të arrestojnë një person, lejnë dy policë deri në spitalit, nuk kanë pse t'ia lidhin dorën me prang dhe t'ia vendosin pikërisht në shtratin e spitalit. Ai është një nga djemt i cili është keq trajtuar në mënyrën më të tmerrshme të mundshme dhe më vonë është mbajtur i lidhur, a thua sikur të ishte një qen. Në